Në lidhje me çmimet për dram origjinale Shipe Katarina Jusipi, do të flasim edhe në studio. Kam kënaqësinë që këtu në studio ta kem fituesin e vendit të tretë, zotrin Osman Gorancin. Zoti Goranci, faleminderit shumë. Faleminderit për ftesën. Është shumë kënaqësi. Por një herë është në një lidhje të drejtë për drejt, kemi edhe fituesin e vendit të dytë, zotrin Zymber Kelmendi. Zotri Kelmendi, faleminderit edhe ju për kohën shumë. Ju falenderoj për ftesën dhe shpreh keqardhje që nuk mund të isha sot në studio me ju, me gjithë knatësin që t'isha aty, por e kishe pa mundur. Nuk ka rëndësi, rëndësish më që ju kemi këtu dhe po diskutojmë në lidhje me temën që do të flasim sot. Atëherë, po e filloj me ju, zotri Goranci, ju sot jeni vlerësuar me çmimin e tretë. Ne e dim se kjo nuk është hera juaj e parë që ju nderoheni me çmim në një konkurs të tillë. Çfarë do të thotë kjo për ju? Pa, konkursi Katarina Jusipi është një, i vetmi konkurs jo vetëm Kosovë, po në gjithë ato e shqiptare që ne punësinë e dramaturgëve. Kur thënë dramaturgë, unë nuk jam dramaturg në shkollum, po jam gazetar i shkollum. Gjithë jetën kom punu gazetar, mirë po fati që kom lutë në teatër, në film, edhe prej viteve të dhejta kom fillu edhe të shkruaj. Kom marë çmimin e tretë, Katarina Jusipi, vitin 2013, çmimin e parë për Qirë Mustiu për dramë kombëtare në Gjilan 2014, pas e çmimin e parë Katarina Jusipi në vitin 2019, edhe tani çmimi i tretë Katarina Jusipi 2022. Po disa çmime nga festivalet ndryshme të teatrëve, festivali komedisë Mitrovice të tjera. Kuptoj. Tani cila është tema e dramës Jeto tani pa mua? Cila është e veçanta e saj që mendoni se e ka bërë edhe fituese të vendit të tretë? Pa, tema, zakonisht, unë shkruaj komedi, por konkurroj edhe me dramë. Kjo është një dramë që është një temë sociale, një dramë e cila ka të bëjë me një prind, me një baba i cili ishte në burg për shumë vite dhe pas 16 vite ta kanë vajzën e vetë. Baba ishte lypës, i pastrej, plenë për stacionet e krullës, shkallët e stadiumeve, dhe rastësisht të konë vajzën e vetë, por a e di që ka vajzë, vajzën nuk e di që ka baba, dhe a i hikë për vajzë, dhe në fund sërish të konë, por kjo është në gjendje të keqë shëndetësore dhe nuk e kumë përfunduar me vdekja, me të gjallë. Zakonisht, temat e mija në drama janë sociale dhe familjare. Vërtet janë të bukura dhe të veçanta në llojin e tyre. Zotri Kelmendi, drama juaj Pastaj lindon legjendat është vlerësuar pra me çmimin e dytë në këtë konkurs. Pse kishit dilemat e juaja për të pranuar apo jo çmimin gjatë ditës së sotme, kur edhe u ndan çmime? Nuk kisha dilema ta pranoj çmimin, sepse thash edhe aty respektoj institucionin edhe kjo nuk është të bëjmë dilemat e mija për pranimin e çmimit dhe nuk duhet me nxjerrë si një diçka, s'ka rëndësi për mua, unë a është vendi dyta, i para, i tretë, nuk ka rëndësi, ju them me sinceritetin më të madh. Për mua që më ngonë të ishte sot të avaroni vendin e para, ashtu si që kërkon konkursi. Unë nuk kam shprej dilemat për pranimit çmimit, por unë kam shprej shqetësim për anomalit që kjo konkurs tash më veç i ka të shfaqur, i ka të dukshme. Vit pas viti, një vit jape çmimi i parë, hiqit e tjerat, një vit i dyti, shikoni po flasin për artë, për gjana relative. Mund të mendohet kësisoj të vendosen regula, të degradohet në këtë mënyrë konkursi vit pas viti me mënyrat, si të është, pa shkru me në konkurs, të ke fundit, në artë gjithë gjasht relative. Dhe vlerësimi me kaq absolutizëm që i bat veprave letrare mund tjetë që ka do tjetër, por jo vlerësimi veprave letrarë në këtë rast i dramës apo cila do të formë tjetër e artit. Sot kjo ka më të lexohet si, s'po qështu refuzimi, po si dileme imja për qështë në event parë, po thëmë prapë, nuk ka të bëj. Ka të bëj me shqetësimin tim që ky konkurs duhet të ndryshojnë kuptimin, ose duhet të respektohet maksimalisht, sepse për ndryshe, në anomali që në shkaktu, kjo për shkakton probleme edhe të kë, sidomos të kë dramaturg të ri, por edhe të kë ata që në përvoj ju keni studio, zotin Goranci atër, cili është lauret disa herë shmimeve. Dhe nuk mund të ashtë të dalë një uri të të shikoni, këtu nuk e meriton askush, është e pa drejt, është jo
Jo profesionale, pavarësisht që juria kujdesi disa harë që të thotë mendimi unë profesional, megjithatë, nëse ne do të bëjmë diçka profesionale, e para punët përcaktohet në konkurs. Ajo që më merë dhe keqë, këtë pjesë tash në kronikën shumë mirë të juaj, të përgatitur shumë, shumë saktë, më vjen keq edhe ministri, është vënë lajthitje, pasi thuat që këto ish, i parashë rregullore. Konkursi ka qenë i qartë. Në konkurs është thonë në mënyrë të prerë. Tri dramat kryesore do të vijë në lexim skenik, pastaj do të merret vendim. Dhe derisa nuk është fuqizuar ky konkurs, çdo gjë tjetër, çdo procedurë që është ndjekur është për mua e vë madje edhe legitimitet në aspektin ligjor e vë në diskutim. Mund ta mos se këtë ledzu ministrin, nuk të thotë që ai do t'i ledzoj të gjitha konkurse, por vije këtë sepse ishim dy përfaqësues të ministrisë në atë konkurs. Dhe është marrë vendimin e gjysmën e lojës. Ne kemi 90 minuta lojë, thuhet mirë në 45 minuta të parë, po dihet kush janë të parë. Madje, pse nuk i ledzu vetëm këto dy tekste? Mund tjetë ka gjana të cilat ti ngllojnë bukur të shkruar apo jo të thëna nga aktorët, kush garanton, ose pse i mohohet të drejta në këtë rast zotit Goranci që t'i lexoj tekstin dhe ai të ishte sot laureati i vendit të dytë ose të tretë. Do të thotë, janë gjëra të tjera që po krijojmë, po thon prap, anomali dhon si të tilla me moralin e fituesit në këtë rast, në të drejtën e fituesit, pasi zërat humb si zakonisht tretën, mbytën, gjithmonë me atë se të thotë arsyetimin, okay, po humb si gjithmonë të pakënaqur. Unë sot nuk isha i pakënaqur me çmimin që kam marrë. Unë isha i pakënaqur, i shqetësuar, e shpreha shqetësimin tim me formën, me mënyrën se si ky konkurs është duke u trajtuar ka vite, nuk them vetëm me këtë juri. Kam shumë respekt për secilin antar të juris, për ata që kanë njohësh fjala. Në fushat e tyre, me atë që ata përfaqësojnë, nuk jam i bindur me atë që thotë edhe në këtë rast përsëri ministri që janë më të mirët, sepse s'ka edhe në këtë rast absolutizëm. Do të thotë, por unë nuk i vënë, nuk i debatoj, nuk i vënë në dilemë meritat e tyre. Unë shpreh edhe një shqetësim tjetër, si është e mundur që një konkurs për dramë origjinale shqipe mos ketë asnjë dramaturg. Ne mund të themi po dikush prej tyre ka shkruar, zotëri. Nuk po flas për dramaturg. Nuk ka asnjë dramaturg, jeni ta gjash sikurse regjisorët, kamermanët, punëtor tjetër të televizionit të marrin vendim për një konkurs për gazetar pa qenë asnjë gazetar aty. Janë gjëra të prekshme këto. Ky është shqetësimi, nuk është të bënte me dilemën e pranimit apo jo të çmimit, gjasë më mund ta refuzoj. Me standardin, si thotë standard, nuk e di me përjashtimet të cilat tashmë kanë marrë formën e një standardi të çuditshëm. Po them prapë të çuditshëm. Ne kemi konkurse edhe për letërsi, për artet e tjera. A mund të themi që të gjitha ato po shkëlqejnë? Unë e pyeta njërë nga antarë të juris, më thoni cilat janë veprat që kanë fitu vitet të kaluame, dhe tash nuk du të thëmë sa i nuk e din, por pak kush e din, këto e shumë relative. Dhe më thonë, një poezi cila mund të fitoj në vendin e parë, një konkurs mund të mos dhe gjoni kur për te, apo një firma, apo cila do, këjtë është relative kjo. Por që vetëm, du të abit qartë në një shka, aje që është lëndu se për mu, unë kam edhe një përgjësi tjetër në profesor fakultetin e arteve, sidomos në raport me studentët e cilët kanë kryer një mosbesim të tmerrshëm në një konkurs i cili ndron formë, ndron trajt nga viti në vit dhe duket i pastaj i pabesueshëm. Ky është shqetësimi im. Nuk e kam të lashin, pa është vendi para, i dyta, i tretë, në gjithë të respektin, nuk mendoj që i shton apo i heq asnjë pikë nga vlera ose jo vlera, është diskutabile. Kjo është relative, kjo me ndim i jurisë, vejpër së lullë kam bërë. Nuk e kam bërë në kasë vetëm për këtë konkurs. Ne jemi kryu, skryojmë, nga një juri do ledzohet që të kësisoj, nga një juri tjetër në dryshe, kretë është relative, por që duket se këtë konkurs është bërë një lojt deli e zezë në të gjitha konkurset e tjera, dhe asë njëherë nuk e ka atë besushmëri që të do të mbyllë. Që ka të këtë vitë mora veshë që këshin qenë rrës 17-18 tekste. 18 garus i pari hynë në finish është i pari, dyti, treti, është e pa mundu në të dhe që ka asin nga ta nuk e kishtë e kohën më të mirës. Ska thyrë e kërnë, por ka hy dhe ka fitu vendin e partë, dytë, tretë. Kjo duhet respektu. Për në dryshe, ne i pomorëm kësë loj vendimesh, pas taj dykur dhe dalin, do shta dhe
vetëm në vendin e tretë. Shiko, nuk ka kësë lloj kriterë shmatëse, nuk ka kësë lloj njësi shmatëse, ka shte sakta si që edhe arsyton juria, nuk du të ata merëm arsytimin e tyre, por më gjithat është një vendim i cili na prek se cilve si krius. Po pra, me qenë se kemi në studio edhe zotrin Goranci, duat që ta pyes për faktin se si e shetë që juria kishte vlerësuar që të mos kishte çmim të parë. Cili është mendimi juaj në këtë çështje? Sa tha dhe kemi mendi pak më parë. Ka ndodhur para 2 vite apo po. Një çmim më shdo, vetëm çmimi i parë, çmimi i dytë, tretë së nda. Pa të lexuar në portale. Ka ndodhur para disa viteve nda vetëm çmimi i tretë, çmimi i dytë, çmimi i parë jo. Nëse caktohet një juri për njerëzve profesionist, atëherë nëse janë 18, 20, 30 vepra, juria duhet më dëmë se ka detyrën me nxerë çmimin e parë. Po. Nëse unë sot, bashkë me Kelmenin, në kumarë çmimin e tretë, nuk është në pyetje pse une çmimin e tretë, apo Zimberi çmimin e dytë, apo pse se kena marë çmimin e parë. Po, ne bim se, dhe më thonë, nuk vlejnë drama tona, po në kanë dhonë çmime, për arsye se duhet me dhonë çmime. Nëse juria nuk mundet me nxjerr çmimin e parë, atë pse ka nxjerr çmimin e dytë dhe tretë? Pak unë e mora si konflikt vetëm me vete. Së shmirë me na kuptu se edhe Kelmen dhe unë për luftojmë për çmimin e parë, nuk marr çmimin e parë. Nuk po luftoj për çmim. Unë po luftoj me ditë ku jam. Edhe pse ne shumë vështirë kena me depërtu në për teatrët tona. Se teatrët tonë i mbush me Molière, me Shakespeare, me Gavrana, me Ibsena, me gjithë. E kanë vendin e vetë. Mirë po, duhet me në dhonë edhe neve mundësi. Unë kom pas fatën dhe kom fatë që pëm luhën në shfaqë. Dhe mu kanë luhët 11 shfaqë, kom 8 libra, 8 dramat bëtuara. Po, kom fatë. Mirë po, kemi shumë dramaturg të mirë, që nëse ministria bën një fond, për shembull, këto shfaqe drama që për zonë vendin e parë, dytë apo tretë, ti përkthej, dalim botën e jashtme, atëherë do të shohim se kena vlera. Unë jam i sigurt, edhe pse nuk e kam kryer dramaturgjinë, unë jam gazetar profesionist. Po e di çka është teatri. Ma merr mendja, kam lexuar më shumë libra se gjithë juria që kanë qenë sot. Jo sot, po edhe çdo juri tjetër. Mirë po duhet gjithmonë me ditë nëse janë 3 vende, nxere vendin e parë. Po pra. Nxere, unë sot erdha te ju edhe pranova çmimin, edhe thash, çdo konkurs është fest për ne krijuesit. E shohim se ku jemi. Pa marr parasysh cili çmim është. Mirë po, unë e kam ditë veten pak si të ofenduar. Pse sot çmimi i parë, jo imi. Po pse sot diku çmimin e parë? Nuk është dhënë dikujt. Do të thotë unë edhe Kelmend jena disi pas dere. Se s'ka, nuk ka rregull kjo. E kuptoj. Zotri Kelmendi, dua që të vazhdojmë rrjetën e bisedës bashkë me ju, duke ju pyetur se ju gjatë ditës së sotme keni pas një sër kritikash edhe ndaj jurisë, përmendëm edhe më parë këtë fakt. Ku mendoni se juria ka gabuar? Dëgjoj, përsëri po them, unë respektoj shumë jurin, po nuk është vetëm kjo juri. E qartë, jo, nuk është çështje tek unë nuk po kontestoj jurin. Me gjithë respektin për së cilëver e kontestoj mungesën e një dramaturgu në atë juri. Është e dukshme kjo, nuk ka nevojë për kurfarë zbulimi. Po flasim për dramën dhe nuk keni ndonjë dramaturg. Është e çuditshme kjo, do të shpreh abin sepse nuk e kam njoft jurin dhe kjo për mua është ai takimi i parë që pata me anëtarët e jurisë. Unë i vlerësoj se cilin nga ta në fushën ku ata veprojnë. Mund të ketë për atyre që ka shku tekse, sa e di Zoti Selmani ka shku tekse mirë, po. Unë i thashe dhe jurist, në konkursin që ka vendosë Ministria Kulturës për një dramatur në teatrin kombëtar, kriterët kanë qenë qartë, ata ketë e përfunduar fakultetin e dramës. Nuk ka mund tjetë një aktor atë të manë, a është këtë definicioni për një dramatur, në po flasin, për ata që shkrujnë në këtë rast. Mund të lexoj edhe një romancer poezi, mund të vlerësoj ato, nuk kam gjak kundër. Sa më shumë kanë vështrime që të ketë, do të jetë konkursi më i kompletuar, po që të hiqet pjesa për cilën thirrën dramaturgët dhe të vlerësohet nga të tjerët, dhe ky konkurs të marrë një formë të çuditshme, s'ka vend të parë këto, unë e kam pas të lashën dhe po përsëris prapë. Në praktikën e cila është duke u standardizuar,
që të hiqet ky vend ndaj vend. Nuk flasim më këtu për art, jeni të bindur. Nuk mund të flitet kur i pyet jo po shikoj bindje. Po mirë, atëherë bindja në këtë rast është relative, shihet janë relative, atë nuk diskutohen. Unë prapë nuk e kontestoj jurinë, kontestoj praktikat, standardet e cilat janë duke marrë vit pas vit, duke u bë krejtë të rëndomta, dhe arsyeja pse sot ngrita zonë nuk ishte ajo që dëshpërimi për vendin e parë, farës ka lidhje kjo, por ishte që ky konkurs me domos të, si më thamë, të ridefinohet që ka përkërkohet në ta. Pastaj, por thonë prapë, në rrasën tash po flasim për parime, ne kemi ato gjanat e cilat me ose pa vedije nuk jenë respektu. Po. Konkursi për mushti i pa mbyllë. Do doja shumë, tishtë një vend i para. Ty sot ju betohem, nëse sot Ministria mërë vendimin, që të vendoset një vend i parë, unë jam i pari që pranoj të mbes në vendin e dytë, vetëm le të japë diku i vend i parë. Le të përmbyllë ky konkurs. Për ndryshe, e kemi bërë një konkurs i cili me gjithatë po krijon dilema edhe të aplikimit apo të konkurimit, jo vetëm të autorëve të ri, por edhe të atyre me përvojë. Askush nuk don të jetë aty në një konkurs kushtimisht ku mundësia është të thotë askush nuk e meriton. Fali, po keni njerëz të realizuar, keni njerëz të cilët kanë emër. Derisa ne po diskutojmë këtu, unë jam i bindur, nuk po thamë për më tepër, po me ndoshta me dhjetra tekste të autorëve shqiptar, dramaturgëve shqiptar, luajnë si në teatrë kombëtare vendore si në ato të regionit apo edhe më gjatë. Zotëri Kelmendi, unë nuk dua që ta përfundojmë këtë bisedë, pa folur pak edhe për veprën fituese, pastaj lindën legjenda. Çfarë trajtohet në ato? Çfarë e bën të veçantë tekstin tuaj? Do doja që shkurtimisht të bënim një lloj rezumeje të shkurtër sa i përket veprës suaj. Tash nuk kisha një dilema ti besoj vlerësimin e teorisë për veprën që është shumë superlativa apo vendimin e teorisë se meriton askush. Kështu. Në këtë rast unë kam trajtu, realisht kam vendos ngjarjen apo ideja ime korrespondon me tentativat me çdo kusht të neve, qoftë si individ, qoftë si kolektiv, që të hyjmë në histori me çdo mënyrë. Për mua është një karakter i cili rastësisht atje ka mbajtë një lloj ditari luftë dhe tashmë kërkesa që të jenë pjesa e ditarit, që në fakt jenë pjesa e historisë së luftës, e njerëzve bëhat në çdo formë, atje nuk zgjedhin as mite. Është një dramë, komedi e zezë kësha quajtë kështu, e cila jo tani vetëm nga juria, por edhe nga regjizorët këtu dhe jashtë, ka marrë vlerësime dhe mendoj shumë shpejt do të shihet edhe jo vetëm e votuar, por edhe e inskenuar. Zotri Kelmendi, Zotri Goranci, unë ju falenderoj shumë për kohën që ndatë dhe me thekse veçantë për mendimin që ndatë sa i përket edhe vlerësimit që është bërë nga juria për çmimet që janë ndarë sot. Falenderit shumë edhe njëherë për kohën. Falenderit, ishte kënaqësi. Falenderit e jush, ishte kënaqësi. Ishte kënaqësi për ne po ashtu. Të dashur miq, bashkë me fituesin e vendit të dytë Zotrin Zymber Kelmendi dhe fituesin e vendit të tretë Osman Goranci, diskutuam sa i përket çmimeve për dramë origjinale shqipe, Katarina Josipi. Tani është koha që të shohim ofertat e miqve tanë Faris dhe më pas kemi edhe një bisedë tjetër për të realizuar, por të disa materiale për të transmetuar për ju gjatë këtij emisioni.